Unë takoj me qindra qytetarë në ditë, me qindra në ditë, kam një avantazh që kundërshtari im nuk e ka. Nëse kundërshtari im është me orë të tëra në televizion dhe ja ka shpifur shikuesit dhe kanë neveri kur hapin televizorin, se nuk shkojnë dot as në tualet se i Delerion Veliaj, se nuk bëjnë dot as gjë se i Delerion Veliaj, se mund të ketë një aktivitet kombëtar dhe ndërpritet për të shpërndarë këtë njeriu me përparse duke shpërndarë një piatsu, un po them që irritimi ke qytetarët është në nivele të pahasura ampar. Ky është komenti. Dhe un po bëj një gjë tjetër. Ky është komenti. Ato urë që ai kalon në televizion, un i kaloj çdo ditë në rrugë. Ky është me qytetarët. Ky është komenti der, në fshat, në qytet, në lagje, në shtëpi kudo. Ky është komenti, ky është komenti juaj kurse komenti që bën Erla që sa po e renditi Euronews-in në një nga televizionet që jep hapësirë, ju mbështet. I jep hapësirë pra, në këtë kuptim e kam. Ju mbështet, si kryetar bashkie, që i jep hapësirën njësoj të gjithve. Euronews-i se e nxjerr nga konteksti botoj publikoj një sondazh tek i cili ju kishit mangësi të madhe njohjeje nga publiku. Për shkak se tani, nuk ka pasurim. Ose gënjen Euronews-i, ose juve ju ka munguar pasqyrimi. Këto janë gjetjet bushat, nuk gënjen as Euronews as e marbi që bën sondazhet. Kur nuk ka pasqyrim, ka dhe këtë fenomen. Pasaj sondazhet ka marrë gabim. Je marrë variantin tuaj që s'ka pasqyrim, atëherë kur s'ka pasqyrim, garashe pa barabart. Po gara e pa barabart është më pushat, nuk po them është e barabart. Po hynin edhe një gard tjetër, që edhe financimet shtetërore, ja ka dhënë vullës.